Është 74 vjeçar, por duket kaq I mbajtur. Është ky Sadri Regjepi, nga Novobërda, por që disa vite ka jetuar në Gjilan dhe tani është përngulur në Matiqan të Prishtinës. Ka punuar për vite të shumta në spital si shofer. Quna Sadri Regjepi, jam I lindur në Novobërda. Dhe tash jetoj pitot të nishit më të qanë. Me punu, këm punu e spital, këm punu si vazec, e kohën e fundit këm punu e si përgjës I levaturës dhe ginekologjisë. Grua në njoftoi vërtet në mënyrë shumë të veçantë, nga vëllau I tij, bën dasëm, tani kanë dy djem, të dy kanë krijuar familjet e tyre, mirë po edhe me gruan, thot fjalët më të mira, mirë po tregon edhe për vendet që I kanë vizituar së bashku, por edhe për djemot pas martese, se ku duhet të jetojnë. Jo, për të kujve që vëgja nuk e jam, më ka... Se ka pas më vëtërën për vëllatamin. Êshtë mirë. Sot s'pa të kohë me dalë, se për dhe dalë mi bashkë. Mi dalë, kështu dalë mi vjetë për vjetë në për bregdet. Ullëqinë, pëse u shliru më mas luftës, u bënë këtu asë. Regulleshtë në shkajtë ka dursi, ka golemi, ka në për këtu për bregdetit shqiptarë. Po në atë kohë, këni bu dorësëm? Po, po, po që shë. Po. A ka qene organizume mirë? Mirë ka qene organizume, mirë shumë, mirë shumë, mirë. A jënë konë burat edhe gratë ndome? Të gëna pak qështë keni mbojtë? Po, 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 normal a jënë mbojtë, a jënë atërë, ka pasë ndome, jënë konë veç burat, veç gratë. E të ashtë I kanë të shu kuha, si të mësë. Tash me këtë farë, tash kjo farë mua, kjo farë pandemije, kjo farë I shkatroj këtë. A kanë qenë edhe dit e caktume kur këme fillu dhe sa këme zëtë arsma? Arsma, po, po, po. Me kanë asi për para, unë e nga për veti dileve, kemi asia, kanë pas tajteve, kanë more, shtuneve, dileve, tash mua për djetë, për tash për djetë asë dita, kur martohen asë. Po, a është dorësht me ju ble grave, veshje, stoli prej orë? Veshje, stoli, po, të 5 lirëqe, 2 lirëqe, 2 lirëqe, gjyse, 1 lirëqe, me që ashtu, unonza, këtu farë sene. Kur jeni martu? A keni jetu vesh me gruna, apo ka shqenë bashkësi ma e ma dhe familjare? Jo, e kum qenë me babën e dy vlazni. Tani mas 5 vite jem do, për atyne. Pa të mbaru në shpinë Gjilanë, se në këmëtas të kom për të Gjilanit, të kom dy vlasni atje janë. E prënë të ndekë që e një moti. Tani për Gjilanit me e shita, në të zë nishë në shpinë, tani e bëleva Matiqan, e bëleva placin, trullin, edhe aty e mbaruva shpinë vetë. Ta shak I fmi, mi pa mbesë? I kom, po, po, I kom dy djemë, I kom. Dë një pa një mesë, mesë a martu me në Suedi, është mirë I ka punë, në ka një djallë, tash ja bënë 3 vjetës. Tash djemë të më përgjësi, a me ndonë që duhet me pas martesë me jetu me prenda po me dalë në shpite tyre? Me unda? Po tash të ma mirë më unda, si qëllë me kanë, ma mirë jetojnë, javë mërmenja që jetojnë ma mirë më, shtiren këtë sotit, veqë, Ajë që se respektoj për rinën, nuk ka kur gjopi tina. Ajë ma qef se për rinën që ka qef për vetin, nuk ka qef asë mija për rinën vetin me konë masi. Për rinën ka qef me konë fëmija maj nalë se për rinën që është vetë. So I lidhën me fëmijët e tu? Mirë, mirë. A fulli ma lërë shumë me gruën tash, apo me djemët me fëmijën? Jo, me djemët, me gruë normalja, edhe me fëmijë, po. Gruaja e tij është nga Prapashtica, rrjedh nga një familje shumë e mirë. Tani me të kalojnë kohën më të mirë të jetës, shpesh duke shëtitur, duke ecur dhe duke shfrytzuar ajrin e pastër.
Pybe mirë, po e familjes mirë është, se si mështë ta kene dhe familjen, edhe ajo po të ja. Nga cilonë është ajo? Ajo është nëse këne i ka prapashtica atje. Prapashtica? Grazianik. Si rrët një fshat nga ta i këbillës, ne pa që një zonë. Po. Që kaloni tash? Mirë, shumë, mirë. Del njash, ec njash, etet një? Po dalmi kështu. Rëgullesh dalmi me ec, edhe aty mrambje dalmi. Ma të shanë se ajri pasër edhe atjeve që këtu kuptohet ma i pasër o këtu. Mm-hmm. Vesh mirë, mirë. Për vitet që keni kalu bashk, a i kështë thonë diçka, a i kështë falendëru? Po me dje, a mundi sa aje të kuptohet angazhimi ndaj fëmive, se unë s'kom pas vakt me ndaj fëmi. Mm-hmm. Fjetën e këmë lanë, fjetën e këmë gjithë, se këmë punue, a dhe punë gjithë s'ka. Sa vite keni martes? 50 vite. 50, po kështu diferencë të mosh? 4 vite, është më e reja, ja, se unë. Po. A është diferenca në mosh problem? Ja, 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 në varët, mosh dhe është edhe ma i shkafte, ma i asete. Për 4-5 vite, 5-6 vite, së nuk rrunë rëllët malë. Por për të gjithë të rinjët thot që një kafe po i bën për vete. Ata shpejt po vendosin, por edhe shpejt po ndahën. Në dallim me lidhjen që ka me gruan e ti, që gjithmonë kanë kaluar mirë dhe asnjëherë nuk kanë menduar për ndarjen. Madje thot që tani në moshën e pleqërisë, as shokut nuk duhet i ketë më afër se sa gruan. Po e kësha këshilua që mos më nda për familje, se për prindve, mos më qitë prindve me asi se edhe i bëmat prind dikur shë jabë grofë në Atina, se kanë thonë pleshtë, që ka tha mjellë që kur. Qësh po isha këto lidit e sotit në përgjësi? Po i t'i be, jo qashë durnë, se me një makjatë, shkone, sështë edhe e martesa, sështë edhe. Dhëtë me ditë rojtë, farefisin, ka e kohë. Se ata, se ishin, mërja lullën, li e kohëqen. Ajte e lullë, që e lullë, mërë dhe kohëqa. Po thurë që me një kafe po e bojnë për vete? Po dhe. Po dhe, po. Po thëmë për para, ani që për bëmorë për asyë që u shku me mësët një me këtë sene. Po. Po e ka vetë, ka e kohë farefisin, ka e kohë dojtë, ka e kohë. Se ato shkën... Shkënë të cingjirë, shkënë atë punë, shkënë. Po, a me ndonë që ndështë ashtë pak ma mirë se ta është përshjene, po njëftohen vetë? Po njëftohen, o po dohen edhe ma shpesh se për pora që ndohë. Ta është të ke vetë, që aty e përshë vetë, që sëtë martohet, sëtë një muje, mas një muje, dohen, a mas 6 muje. A ishë pajtu me ata që martohen për dytën herë, cilat ju në arsujet që e shtynë? Po, më barë të ashtë, së në mirë kuptim njoni me tjetërn. Po për mu martu për dytën herë, cilat ju në arsyet që ti ishe pajtu? Nëse i vdek gruja, apo... Po dhe, që i vdek gruja normalja, jeta është... Ose për fëmijë? Po dhe, dhëtë me moshtë lesu një bënë punë të grove, me pregatitu shqime, ku ta diu me loaj, me hekurëse, me ato të anës. A i kendi mund t'i grusë kështët me punë dhe shpisë? Po diqka, po veç, së këm pasë s'ku. Se e marë si mjeshtër e njësëka, të në punë t'i këmë përnu kështu mjeshtëri. Po a zhjeni ndë njëherë, a në kohë t'a jënë ndë njëherë në ty? Po me fjallë kështu, më në kohë, më s'ka arsye se ja këmë plëcu kushtë të kajtë, në gjitha. Krejt ja këtë plëcu. Në gjitha, vëlla. Sa mirë. Jo t'yve gjitha, te këtu bërësjatë vërësëm. Të gëmë tash që shpo e kalon një bashkë këto vitet e pleqnisë, në pension dhe? Mirë. Mirë, s'ka vrejtje, kur që edhe që që shneta edhe asaj edhe jam jam mirë, nuk kemi që me dhe sonë nëmë nga për spitalin në përsenë, se të pëshodë matëri për angojnë. S'ka shokaj, përse të ka thujnë lërgë syve, lërgë zemrës. Të e më punë në spital për dhe të asë, të anë i masi dojla pak, për tu rralu, se në se dhe herë. Ta është me grunë ofër, a? Ta është me grunë ofër, që ës Tash më pleshni është rritë respektet dhe dashurija ndaj saj? Jo, po normal. E gjonë fjallën, e gjonë mirë kuftimin, e gjonë gjithaj atë asene.